Oh, it's a miracle.
no. A komu si një për fokin dhe fokin për familje Kastoti? Vodre në djenë që une, ju kisha lutë. Gjenia feminore në del nga Lusja dhe burat krej kanatë. Hajde në ndonë apo nuk ati? Se s'kanë homer buk mirë, ani homer buk mirë. Ajde, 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 e qëfar? Më nëmë vjë noti, po sa ka drejë, biskat sa të mundë, shamoni të. Hajde, jërë! Hajde, qika! Hajde, maestro, osta mi sa vjë në qika. Shut up!
Let's go.